E pëlqeva një, një përkthim një vllau që kish bo, një hoxha, hoxhë jonë i nderum prej Preshevës, hoxha Valdet. E kish bo një përkthim, pëlqeu shumë kjo fjalë. Thoshte, e rinia e sodit, rinia e sodit, të një hoxhës arab, ky llaf. Rinia e sodit, ka marak edhe çon pesha të randa, bodybuildinga, boldera ti ka. Edhe frajerat mbase kështu t'i kallzojnë. Dhe nuk është peshë e rëndë për të 20 kg, 30, 40, 50, veç e çon peshën të naltë edhe frajerat. Mirëpo për rininë e sodit është shumë peshë e madhe një organ namaz sabahit me e çu. Shumë rëndë i duket. Me hek jorganin, me shku me marr abdes dhe me fal namaz, shumë e rëndë i duket rinisë tonë, vllazën. Se jemi tu e forcu materien, trupin, e kem dobësu shpirtin. Kur të bodybuilder shpirti me iman, e çohet në vend, lepëra, takak, merr abdes, shkon n'xhami edhe është i gëzueshëm. Muslimani që ka iman të fortë në Allahun dhe dashni ndaj Allahut dhe pejgamberit alayhis salam, ai është i gëzueshëm vëllazër. Ai është i gëzueshëm. Atij ia sheh fytyrën tu kesh, ai nuk ka i mërzitshëm. Te ai nuk ka pesimizëm. Te ai nuk ka që mu ka ftof ky vend bre, kisha ik në vend. Te ai nuk ka vëllazër. Ai është optimist, ai çdo send e kqyr me sy lula e sheh sendet. Ti therra sheh, ai lula sheh.